Publikimi video së grabitjes me armë në Tiranë dhe identifikimi i autorit nga qytetarët solli shoqërimin e menjëhershëm të autorit të dyshuar. Për fakti që autori dyshuar, Eduard Budini, rezultoi të jetë efektiv i FNSH-s në gjallë disa dyshime. Eduard Budini aktualisht punon në repartin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Dragot, ndërsa në 2014 ka punuar si komando në repartin e Zalherit. Budini kishte aplikuar për të futur edhe në forcat Renea, por kjo kërkesë nuk u miratua. Si shpjegohet që policia nxjerr një video për të zbuluar identitetin e një grabici kur ai është efektiv i FNSH-s, si mundet që vetë policia të mos e identifikojë një punonjës të forcave të rendit. Video ka dalë pas miratimit të disa drejtuesve të policisë, madje të vetë ministrit të brendshëm. Si shpjegohet që asnjëri prej tyre nuk e njohë efektivin. Para se kjo video të dilte në media, pse nuk u kërkua fillimisht identifikimi me videon ose me foton nga komisariatet në përrethe, siç duhet të ndodhë zakonisht. A e përmirson apo e përkeson imazhin e policisë ky show mediatik me një punonjës të rendit? Shpesh policia rezervohet për të dhënë informacion me pretekstin se kjo gjë prish hetimin, por këtë herë kur një grabitës se shfaqet me fytyrë, a nuk prish hetimi? Nuk ekziston rreziku se autori grabitjes me armë të largojë në drejtim të paditur.